Detyrimin e tij për shpalljen e vjosës park kombëtar kategorie 2 e mbrojtjes, kryeministri Edi Rama e shenjoi me hedhjen e firmës aty ku lumi rrjedh. Në nisjet të mbrojtjes së gjithë shtratit të vjosës, kryeministri Edi Rama tha se ndëryrja e parë për të mbajtur të pastër lumin dhe mos dëmtimin e specieve të shumta që strehohen aty do të bëhet në menaxhimin e ujrave të pista. Janë 80 milionë dollarë të para për të bërë të mundur që të gjitha bashkitë që i përshkon lumi vjosës të mos derdin më ujrat e zeza në lum, që do thot një projekt masiv për kanalizimet dhe përpunimin e ujrave të ndotura. Mbrojtja është hapi i parë. I dyti që do të hidhet është ai për zhvillimin e turizmit lumor, duke u dhënë këtë të drejtë vetëm atyre sipërmarrjeve që nuk rrezikojnë dëmtimin e lumit të fundit të egër në Evropë. Do të jenë edhe mbështetjet financiare me grante apo me kredi shumë të buta për bizneset që do të zhvillohen në këtë territor, që natyrisht do të jenë biznese të reja dhe biznese pranë natyrës. Për të përmbushur këtë detyrim, Edi Rama e shesi të domosdoshme ngritjen e një fondacioni të ngjashëm atë të Butrintit për zhvillimin e sigurt të një parku të madh kombëtar, si ai i Vjosës me sipërfaqe mbi 12.000 hektar. Ky fondacion i Vjosës tjetë i fondacion Forca është Përbashta, i cili të bëj menaxhimin e të gjitha resurseve, të përcaktoj planet e zhvillimit, të vendos mbi çfarë ndërtohet, çfarë nuk ndërtohet dhe të mos i ngelet në dorë asnjë qeverie dhe asnjë bashkie si autoritet më vete, asnjë vendim i pa konsultuar. Me fqinjë në Greqi, qeveria është në bisedime për të mbrojtur dhe zhvilluar atë si një pasuri të përbashkët të natyrës. Për të trajtuar këtë shtrat të Vjosës, që nuk fillon në Shqipëri, po është matan kufirit, si një pasuri të përbashkët, dhe për të investuar bashkarisht në rrath par dijen dhe pastaj edhe financat. Mbrojtja me ligje natyrës sa Edi Rama do të vazhdoj. Objektivi është për 30% të teritorit, madje edhe aty ku zhvillimi ekonomik është i domosdoshëm, ajo për respektohet duke ju referuar ndërtimit të aeroportit të Vlorës dhe kritikave sa i po dëmton habitatet e 200 lojeve shpendësh. Do i lutem shumë kujdo që është këtu që bëhet dhe na shqetson me letra dhe me transformime dhe devime faktesh lidhur me aeroportin e Vlorës që të mos na shqetësoj. Aeroporti i Vlorës është në ndërtim, do të ndërtohet në të gjitha rastet dhe do të jetë një vlerë shtuar dhe në asnjë mënyrë një kërcënim për ekosistemin. Edi Rama dhe tërmeti bulevatet gurmermer si sos kancer.